24 orë pas ulmit të hakerave iranian, nis pjesërisht punën sistemi Teams, në funksion të plotja në aeroporti Rinasit dhe 6 pikat e tjera kufitare në vend, ndërsa vjojnë të jenë të blokuar 2 portet, Durrës e Vlorë, ku përpunimi të dhënave të pasagerve bëhet manualisht. Kryeministri Rama deklaron se hakerat kibernetik iranian nuk kanë arritur qëllimit dhe nuk ka asnjë rrjedhje serioze të dhënash nga sulmi së premtes mbi sistemin Teams. Ka reaguar dhe Këshilli i Sigurisë Kombëtare në SBA, duke thënë se do të mbështesë Shqipërinë në hetimet për sulmet dhe gjithashtu për turim e këmbur. Shqipëria nis zyrtarisht procesin e negociatave me BE-n më 15 shtator. Në Bruxelles, delegacioni shqiptar dhe i Maqedonisë së Veriut do të fillojnë procesin teknik të ekzaminimit të legjislacioneve dhe përqasjen e tyre me Unionin. Në përfundim të këtij procesi, Komisioni Evropian rekomandon hapjen e kapitujve të parë të negociatave të anëtarësimit. Më 3 nëntor do të zhvillohet takimi i radhës i procesit të Berlinit. Samiti për herë të parë do të drejtohet nga kancelari gjerman Olaf Scholz. Në këtë takim priten diskutime mbi krizën në tregje dhe rreth asaj se çfarë është arritur deri më tani nga 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor. Në gjithë vendin, nesër nis viti i ri shkollor, pas 2 vitesh të vështira pandemie, 435.000 nxënës në arsimi parauniversitar do t'i kthejnë mësimit pa masa anti-Covid. Rreth 29.000 fëmijë futen në klasë të parë, ku këtë vit do të pilotohet edhe lënda e teknologjisë së informacionit. Përshëndetje të nderuar të rishikues, si njëjtë tani më gjerësisht me informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Në aeroportin Nën Tereza në Rinas u rikthye normaliteti me rregullimin e sistemit Teams, i cili u bllokua për shkak të një sulmi kibernetik. Udhëtarët shprehen se vonesa ishte vetëm në nisje, ndërsa në mbritje nuk ishte asnjë problem. Sa duket, do të presim vetëm pak çaste derisa materiali të bëhet gati, është pikërisht pra kjo një nga ngjarjet më të diskutueshme të dy ditëve të fundit, ku pikërisht si pasojë e një hakerimi të sistemit Teams nga hakerat iranian, është bllokuar për pothuajse më shumë se një ditë. Në fakt janë bllokuar disa pika të kalimit kufitar, ku fillimisht u bë në mënyrë manuale kalimi i shtetasve në këto pika kufitare, ndërsa në një pjesë të mirë të tyre, sot sistemi Teams vijon rregullisht të punën e ti. Mirë, jemi, do të mbetemi tek sistemi Teams, aty ku është kthyer në funksionale edhe në 6 pika kufitare të tjera në vend, ndërkohë që vijojnë të mbeten të bllokuara dy portet, Durrësi dhe Vlora, ku përpunimi i të dhënave të pasagerëve bëhet pra manualisht. Ndjekim vëzhgimin e gazetarëve tanë rrethe. Vazhdon të jetë i bllokuar sistemi Teams në pikën kufitare të portit të Durrësit. Që prej mbrëmjes së të premtes, të gjithë qytetarët dhe automjetet që kanë hyrë dhe kanë dalë nga kjo pikë kufitare janë përpunuar në mënyrë manuale. Kjo ka sjellë edhe vonesa nga 1 deri në 2 orë. Mbrëmjen e djeshme kanë udhëtuar drejt Italisë 2500 pasagerë, ndërsa këtë mëngjes kanë mbërritur në portin e Durrësit 800 të tjerë. Prej 2 ditës sistemi Teams ka qenë i bllokuar në pikën e kalimit të kufirit në portin e Vlorës. Burime nga pika e kalimit të kufirit konfirmojnë se sistemi pritet të rikthehet në normalitet duke nisur nga pasdita e kësaj të diele. ABC mëson se në orët e paraditës është testuar një herë hapja e sistemit Teams, por më pas është bllokuar sërish. Dhe regjistrimi pasagerëve ka vazhduar në mënyrë manuale. Edhe në 4 pikat kufitare me Maqedoninë e Veriut, në atë të Turshemishtit, Qafthanës, Goricës dhe Blatës, sistemi Teams vazhdon të jetë i bllokuar. Gjithashtu në Qafbot, regjistrimi pasagerëve po kryhet manualisht. Por në këto pika kufitare nuk ka pasur fluks të lartë udhëtarëve dhe nuk janë krijuar radhë. Pas 24 orë ndërprerje, është rikthyer plotësisht funksionimi i sistemit Teams në pikën e kalimit kufitar të kapshticës. Edhe pse prej paraditës regjistrimi pasagerëve po kryhet në mënyrë elektronike, hera herës në këtë pikë kufitare ka pasur fluks të udhëtarëve që largohen drejt Greqisë. 2 orë kemi se aty, ja gjervi radha dhe në baron këto. Po presim, 1 orë bëm kur hym, ta që po mushim orë dhe kur tiki, në regullim. Humbasim dhe punën, radhë dhe presim pak dhe kalojmë. Gjithashtu në pikat kufitare të Kakavijës, Moriçanit, Morinës dhe Hanit të Otit, të paradite është rikthyer në punë sistemi Teams.
Kjo ka qenë pak a shumë situata në disa pika të kalimit kufitar të vendit, ndërka që do të rikthehemi edhe një herë aeroportit Nën Tereza në Rinas, aty ku me rikthimin e sistemit TIMS është rikthyer edhe normaliteti, i cili pra u bllokua për shkak të sulmit kibernetik. Në lidhje me udhëtarët të cilët lëvizin drejt këtij aeroporti, ata shprehen se vonesa ka pasur vetëm në nisje, ndërsa në ardhje jo. Sistemi TIMS është rikthyer në normalitet të plot në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza në Rinas, i cili prej 12 orësh qëndroi i bllokuar për shkak të një sulmi kibernetik. Që për e mbrëmjes së djeshme, regjistrimi i hyrjeve dhe daljeve në aeroport bëhet përmes sistemi TIMS. Qytetarët nuk janë më të detyruar të presin në radhë të gjata, ndryshe nga një ditë më parë që regjistrimi lëvizjeve u bë në mënyrë manuale. Disa udhëtarë shprehen se vonesa patën vetëm në nisje, ku qëndrua në pritje të fluturimit deri në 4 orë. Sa orë keni pritur për të bërë çekimin? 4 orë, kena arën 6 natjes. Të vënesa ju shpjeguan, ishën për shkak sistemi TIMS? Ja, në kanë thanë gjatë. Ku erdhëm këteja, u vënuan pak. Jo, erdhëm shumë mirë, çdo gjë për së mbari. E, ishe një 2 orë, ishe. Ditën e sotme nga aeroporti Nën Tereza, janë planifikuar të kryen 126 fluturime. Fillimisht qytetarët u njoftuan dje që të paraqiteshin të paktën 2 orë gjysmë më para për të bërë check-in-in, duke shmangur radhët e gjata nëse sistemi TIMS nuk do të bëhej funksional dhe regjistrimi do të vijonte të bëhej në mënyrë manuale. Dy ditë më parë, hakerat e sponsorizuar nga Irani vunë në shënjestër sistemin TIMS që shërben për regjistrimin e hyrje daljeve në pikat kufitare. Kryeministri Edi Rama deklaron se hakerat kibernetik iranian nuk e kanë arritur qëllimit dhe nuk ka asnjë rrjedhje serioze të dhënash nga sulmi së premtes mbi sistemin TIMS. Ka reaguar dhe Këshilli i Sigurisë Kombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke thënë se do të mbështesë Shqipërinë në hetimet për sulmet dhe gjithashtu për turim e këmbur. Shërbimi online në të gjitha pikat kufitare është rikthyer pas sulmit e Iranit në sistemin TIMS, mbrëmjen e së premtes. Edi Rama siguron që hakerat iranian nuk ja kanë arritur qëllimit që kanë patur dhe nuk kanë arritur do të marrin, siç ai thot, të dhëna serioze nga sistemi që kontrollon hyrje dhe daljet nga territori shqiptar. Sistemet e pikave kufitare janë në punë që shpreh mëngjesit të sotëm, për te ndjesisë së rëndë që krijon penetrimin në këto sisteme, njësoj sikur të hyjnë në shtëpi dhe të vjedhin. Fakti është se agresioni nuk ja ka arritur asfare qëllimit, asnjë zhdukje apo rrjedhje serioze e të dhënave. Me këtë informacion mbi rikthimin në punë të sistemit TIMS, Rama është përgjigjur dhe për kritikat në media për sistemin mbrojtës të platformave online të shërbimeve shtetërore shqiptare. E përtej cinizmit e përqeshjeve tipike të klubit të madh të thashëthemeve digjitale, ushqyer nga uloritës profesionist dhe kinse strateg marrëdhënies ndërkombëtare, Shqipëria teknikisht ka rezistuar më së miri, ndërsa politikisht ka bërë një investim teje të dobishëm. Sulmet kibernetike iraniane në vend janë ndjekur me vëmendje edhe nga Shtetet e Bashkuara, që pati edhe një reagim dhe mbi sulmin e së premtes që shënjestroi sistemin TIMS. Këshilli i Sigurisë Kombëtare në SBA thotë se do e mbështetë Shqipërinë për të kryer hetimet për autorët. Shtetet e Bashkuara dënojnë sulmin kibernetik të 9 shtetorit kundër aleatit tonë të NATO-s Shqipërisë. Ky aktivitet keqdashës kundër Shqipërisë vjen pas sulmit kibernetik të 15 korrikut të kryer nga qeveria e Iranit. Qeveria e SBA-s po mbështet përpjekjet e Shqipërisë për të hetuar dhe për turim më këmbur. Sulmi ndaj sistemit TIMS është i dyti që është kryer. Më 15 korrik Shqipëria u godit në një sulm masiv kibernetik, i cili ndërpreu për disa javë shërbimet e shumë faqeve qeveritare, mes të cilave edhe ato të shërbimit online për publikun. Shqipëria nisë zyrtarisht procesin e negociatave me Bashkimin Evropian më 15 shtator. Në Bruxelles, delegacioni shqiptar dhe ai i Maqedonisë së Veriut do të fillojnë procesin teknik të ekzaminimit të legjislacioneve dhe përqasjen e tyre me Unionin. Në përfundim të këtij procesi, Komisioni Evropian rekomandon hapjen e kapitujve të parë të negociatave të antarësimit. Ndjekim intervistën e zëdhënëse së Komisionit Evropian, Ana Pisonero Hernandez, me gazetarin tonë në Bruxelles, Erisa Zykaj.
Javën e ardhshme, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do të fillojnë procesin teknik që do të çojë tek hapja e kapitullëve të parë të negociatave të antarësimit. Thank you for being here. Ana, faleminderit që jemi ne. Pyetja e parë është çfarë është procesi screening? Okay, so the screening process. Ky është hapi i parë dhe shumë domethënës në procesin e negociatave të antarësimit. Procesi screening është një ekzaminim i legjislacionit që do t'u mundësojë Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut të familiarizohen me arritjen legjislative të deritanishme të BE-s dhe të mundësojë identifikimin e çështjeve dhe fushave ku kërkohet më shumë përgatitje nga ana e vendeve kandidate. Kjo do të bëjë të mundur për afrimin e legjislacionit të këtyre vendeve me atë të BE-s dhe përgatitjen për zbatimin e tij deri në kohën e antarësimit. Si zhvillohet ky proces? Procesi i ekzaminimit përbëhet nga dy faza dhe zhvillohet midis Komisionit Evropian dhe vendeve kandidate. Pjesa e parë ka të bëjë me ekzaminimin shpjegues, që do t'i mundësojë Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut të familiarizohen me të drejtat dhe detyrimet e Bashkimit Evropian. Në këtë fazë është Komisioni Evropian që shpjegon në detaje legjislacionin dhe politikat e BE-s. Ndërkohë që faza e dytë e ekzaminimit ka të bëjë me ekzaminimin bilateral, ku shtetet kandidate tregojnë nivelin e tyre të parafrimit me legjislacionin e BE-s dhe të përvijojnë planet për harmonizim të mëtejshëm. Kjo pastaj mundëson identifikimin e fushave apo çështjeve që mund të kërkojnë më shumë punë gjatë negociatave në grup kapituj të ndryshëm. I gjithë procesi mbaron me raportet e ekzaminimit, ku Komisioni Evropian i bën një rekomandim Këshillit të Bashkimit Evropian nëse duhet të fillojnë praktikisht negociatat dhe me kë grup kapitujsh. Identifikohen gjithashtu nëse ka ende kushte që nevojiten të përmbushen, që njihen ndryshe si standardet e hapjes, opening benchmarks. Sa zgjat ky procesi ekzaminimi dhe në çfarë niveli përfaqëson palët? Në vijim të konferencës së parë ndërqeveritare në 19 korrik, me të dyja vendet, që u mbajt një ditë pasi Këshilli i BE-s aprovoi kuadret negocues me të dyja vendet. Komisioni Evropian filloi me njëherë punën përgatitore, siç u shpjegua nga komisioneri Varhelyi gjatë takimit më 19 korrik. Gjatë muajve të ardhshëm, do të kemi një program pune shumë të ngjeshur, shumë intensiv. Do të ketë shumë kontakte midis Komisionit Evropian nga njëra anë dhe Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut nga ana tjetër. Ne parashikojmë që ky proces i ekzaminimit mund të zgjasë deri një vit. Në përfundim të këtij procesi, grupi për fushat themelore do të hapet i pari dhe do të mbyllet i fundit, siç parashikohet në metodologjinë e rishikuar të zgjerimit. Kjo metodologji vendos një fokus edhe më të fortë në fushat themelore, duke e filluar nga sundimi i ligjit, funksionimi i institucioneve demokratike, reforma administratës publike, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si dhe reformat ekonomike dhe qeverisja ekonomike. Në gjithë vendin nesër nis viti i ri shkollor, pas dy vitesh të vështira pandemie, rreth 435.000 nxënës në arsimin para universitar do t'i kthejnë mësimit pa masa anti-Covid. Rreth 29.000 fëmijë futen në klasë të parë, ku këtë vit do të pilotohet edhe lënda e teknologjisë së informacionit. Rreth 29.000 fëmijë ulen për herë të parë në bankat e shkollës këtë vit për të mësuar ABC-n me abetaren e re mbarkombëtare. Të hënën e 12 shtatorit, rreth 435.000 nxënës në arsimin para universitar i rikthehen mësimit normalisht. Ministri i Arsimit Evis Kushi i uroi përmes një video mesazhi të shpërndar në rrjetet sociale. Ju uroj të gjithëve një vit shkollor të mbar e të suksesshëm. Pas dy vitesh të vështira pandemie, ky vit do të nisë pa masat anti-Covid, por jo pa disa prej problemeve të vjetra që kanë shoqëruar arsimin në vend ndër vite. Në Tiranë, ku pritet të nisin vitin e ri shkollor, rreth 110.000 nxënës, mësimi do të zhvillohet sërish me turne, të paktën në 22 shkolla. Me hapjen e 12 shkollave të reja, në kryeqytet ulet ngarkesa në klasa, por nuk eliminohet mësimi deri në orët e vona të pasdites. Por këtë vit do të ketë dhe risi. Në video mesazhin e shpërndar nga Ministri i Arsimit, tregohen disa prej tyre. Me cilësinë. Ky vit i ri shkollor do të na gjej edhe më pranë fëmijëve me aftësi ndryshe.
ne do t'i mbështesim ata që të arrijnë potencialin e tyre dhe t'i integrohen në shoqëri. Këtë vit do të kemi edhe 250 mësues ndihmës më shumë. Projekti Bëjmë detyrat e shtëpisë zgjerohet edhe në 150 shkolla të tjera, që nxënësit tanë të përgatiten shumë më mirë. Këtë vit vim me lëndën e teknologjisë informacionit dhe komunikimit për klasat e para. Ngritja e laboratorëve informatik në 100 shkolla na motivon më shumë edhe neve si mësues, ashtu edhe nxënësit tanë. Sistemit arsimor do të shtohen 253 punonjës psikosocial dhe 70 oficer sigurie, përveç shkollave nëntëvjeçare. Këta të fundi do t'jenë të pranishëm dhe në gjimnazet me numër të lartë nxënësish. Tekstet shkollore, ashtu si dhe vitet e shkuara janë shpërndar falas për nxënësit nga klasa e parë deri në të nëntë. Megjithë këtë, shumë prindër i kanë refuzuar librat e vjetër dhe kanë vendosur t'i blejnë të rinj. Tekstet të reja, pa i paguar, kanë marrë vetëm nxënësit e klasave të para dhe të pesta. Policia e shtetit ka marrë një sër masash për garantimin e rendit dhe sigurisë në nisjen e vitit të ri shkollor 2022-2023. Drejtori i policisë Muhamet Rumbullaku gjatë një takimi me vartësit u kërkoi atyre kontroll të plot për zbatimin e masave në terren. Ndryshe nga çdo vit tjetër, pranë shkollave këtë sezon do të jenë të planizuar patrulla të përgjithshme, shërbimet e forcës së posaçme Shqiponja dhe ndihmës specialistë të policimit në komunitet, të cilët do të monitorojnë qarkullimin e automjeteve në afërsi të shkollave dhe do të ndihmojnë nxënësit dhe prindrit me qëllim vijimin e trafikut normal dhe parandalimin e ngjarjeve të mundshme rrugore. Punonjësit e policisë rrugore do të jenë prezente në të gjitha akset rrugore, kryqëzime dhe rreth rrotullime për të monitoruar dhe për të menaxhuar trafikun. Shefat e komisariateve të policisë që kanë nën juridiksion, shkollat me numrin më të lartë të nxënësve në shkallë vendi, duhet të takohen me drejtuesit e shkollave për të hartuar plane pune të përbashkëta për të eliminuar dhe për të parandaluar konflikte të mundshme në shkolla. Deputetja e Partisë Lirisë ishte tek shkolla nëntëvjeçare Ibrahim Basha në Kamëz për të denoncuar moshapjen e këtij institucioni ditën e nesërme kur nis mësimin në të gjithë vendin. Banorët e Bulqeshit, tha deputetja Xhixho, detyrohen të çojnë fëmijët e tyre në shkolla që janë një orë larg. 900 fëmijë nuk do të kryejnë procesin mësimor në këtë shkollë nesër që është dita e parë e shkollës. Që në mars kjo shkollë është marrë dhe është thënë që do të ketë një rekonstruksion, ndërkohë që siç e shihni dhe vetë, edhe pamjet e tregojnë, nuk ka asnjë gjurmë të askujt që të punojnë në këto momente në këtë shkollë, nuk ka asnjë tabelë që t'i tregojë këtyre qytetarëve se kur fillojnë punimet dhe kur mbarojnë, ndërkohë që prindrit detyrohen t'i çojnë fëmijët një orë larg shtëpisë, gjithashtu dhe me kosto shtesë për fëmijët e tyre. Peticioni i këtyre banorve, i këtyre fëmijëve që kanë të drejtën kushtetuese për t'u edukuar, ka shkuar në vesh të shurdhët. Asnjë përgjigje, asnjë informacion, asnjë transparencë se çfarë do të bëhet me këta 900 fëmijë nesër që fillon dita e parë e shkollës. Një nga lagunat më të mëdha në vend, ajo e Nartës në Vlorë është tharë. Biologët ngrenë alarmin për këtë katastrofë midisore pasi rrezikohet jeta e gjallësave. Sipas tyre, përveç ndryshimeve klimatike, në këtë fenomen kanë ndikuar edhe faktorë të tjerë, siç janë bllokimi i kanaleve dhe aktivitetet e bizneseve në zonë. Laguna e Nartës është tharë në pjesën më të madhe të saj. Duket se shkaqet kryesore janë ato klimaterike për shkak të ngrohjes globale, ndërkohë që tharja e lagunës së Nartës po ndikon drejt për së drejti edhe në jetesën e gjallësave që ndodhen brenda saj. Prej kohësh, fauna dhe flora në këtë sipërfaqe ujore janë të rrezikuar. Biologu dhe ambientalisti Simo Ribaj për ABC ka renditur disa nga shkaqet që e kanë shkaktuar këtë situatë. Ka faktor human, po ka edhe faktor klimaterik. Për shkak të ngrohjes globale, ndryshimeve klimatike, edhe kjo duket është një nga rastet që tregon se si krijohen thatësirat, se si ato çdo vit më tepër theksohen, bëhen më të dukshme, por veç kësaj është edhe faktori human. Lagunat, kjo është lagunë bregdetare dhe kanë shumë jetike marrëdhënien me detin. Në një situatë të tillë, sipas biologut, kanë ndikuar edhe aktiviteti i bizneseve pranë lagunës. Është një pjesë e ujit që përdoret domethënë nga bizneset për të nxjerrur kripën, që është me shumë interes uji lagunës sepse ka përqendrimin shumë të lartë të kripës këtu, përqendrimi i kripës arrin deri në 72%, kështu që është me shumë interes edhe kjo. Por çfarë ndodh me gjallësat në ujore? Janë ekstremisht rrezikuara.
janë çose flasim për jetën e tyre, për biodiversitetin, për popullatat e tyre. E gjitha ajo pjesa që ne shikojmë e tharë, aty ka miliarda gjallësa, të cilat tani kanë vdekur, se ekzistojnë më, nuk jetojnë më. Dhe jo vetëm ato janë zhdukur, por ato kanë humbur një marrëdhënie me disa të tjera që janë atje në ujë, apo me shpendët që fluturojnë, apo që dimërojnë, shteve shpendët shtektar. Pa, është një marrëdhënie shumë komplekse dhe shumë e rëndë, ose situatë ekologjikisht është shumë e rëndë. Dhe gjendemi dhe në zonë të mbrojtur. Laguna e Nartës gjendet pa kilometra larg qytetit të Florës, në pjesën veri perëndimore të tij. Ajo është një nga lagunat më të mëdha në vend. Edhe pse instrumentet frymore tradicionale po harrohen, 87 vjeçari Bahri Tema nga fshati Biçë i Kuksit po mundohet që ta mbajë gjallë këtë traditë. Ai tregon se ruan ende fyet shekullor të babait të tij dhe kërkon t'ia lërë trashëgimi brezit të ri. Është 87 vjeç, por pasionin dhe dëshirën për të rënë fyellit e ka njësoj si ditën e parë. Ky është Brahim Tema nga fshati Biçaj i Kukcit. Dëshiron të krijojë edhe një herë tinguj nga këto dy fyej shekullor që i ka trashëgimi nga babai. I provoi disa herë, por vëren se ato janë dëmtuar. Janë të qam, nuk punojnë më këto. Janë të qam, marrin frem. Po, logaritë për dhemi këtej në 37. Në shkup, baba i ka pa për mu. Drogë së këtë qajë, po maj hola. A shpuë me të rrejt. Rajt. Pas të janë shpunue me torne, maqineri, edhe me dorë. Po këta shumë muni. Edhe derin këtë kohë, që i petë lustra, për këte janë dronë frashën. Si vetëmi kujtim nga jati, Brahim i ruan në to me fanatizëm. Ka dëshirë që edhe brezat t'i kenë trashëgim. Vetëm ne kemi pa trashëgim një prej babës. Dhe këte janë të vitit 1937. Marrë në shkup edhe i ruaj për zotit për muze. Rëfimin e tij 87 vjeçari e shoqëron me kujtime nga e kaluara, kur u njoh me këtë instrument të lashtë. Dhe me vllajin, me Alin, u bishna shumë mirë. Në atë kohë barit bre, shkoshin, edhe për çdo mramje dimnit, të muzike vetër është, po në atë kohë ka qenë muzike mirë. Brahimi tregon se me këtë fyll ka kënduar edhe këngët e trimave të luftës së lumes dhe të ushtrisë serbe. Dega jugore e rrugës Egnatia në Fier është ndërtuar që në antikitet, pak studime janë kryer për këtë rrugë, të cilën e kanë përshkruar edhe Skënderbeu Modenikën apo Ismail Qemali. Në antikitet, por edhe në vitet e mëvonshme, në Fier kalonte një prej rrugëve më të famshme, ajo Egnatia. Roma ka ndërtuar një rrugë komunikimi midis Perëndimit dhe Lindjes, midis Adriatikut të Poshtëm dhe Egjeut Verior. Apolonia fal pozicionit strategjik, fuqisë saj ekonomike dhe politike, në shekujt e 2 dhe të 3 para Krishtit, do të ishte një nga pikat strategjike të kësaj rruge, që pas vitit 325 shkonte drejt Konstantinopolis. Por historia dhe lavdia nuk kanë ecur në një drejtim me këtë thesar historik për Fierin. Sot rruga Egnatia përmendet vetëm në disa studime dhe nga pak historian. Pak kush e di në Fier se ku ishte traseja e kësaj rruge të famshme historike, e cila lidhte Perëndimin me Lindjen dhe cili ishte fati i saj. Me historianin Ilirian Gjika, u nisëm të kërkojmë gjurmët e rrugës Egnatia, degën jugore të saj. Rrugëtimin e nisëm aty ku sot ngrihet bajpasi i Fierit, mbi lumin Seman, mbi urat e shumta të tij, ku në antikitet kalonte edhe rruga Egnatia. Ndodhemi pikërisht në urën e re mbi lumin Seman, ose urën e bajpasit të Fierit, që lidh autostradën Lushnje-Fier. Mendoj dhe aludohet nga historianët e antikitetit se ndërtimi i kësaj vije rrugore rivitalizoi deri në një distancë të saktuar në terren rrugën e dikurshme ose degën e dikurshme jugore të rrugës Egnatia, e cila dilte nga qyteti Apolonis, kodrat e të cilës shtrihen në
juk perëndim në, lidhje me lokacionin ku ndodhemi ne dhe që nuk janë më larg se 5 deri në 6 kilometra. Atëherë nga Polonia, Dega Jugore e Ignatias, dilte, ecte për anës kodrave të kryegjatës, dilte diku në afërsi të Fierit të sotëm dhe pastaj merrte drejtimin për në kodrat e mbrostarit. Por a u gjetën gjurëm të kësaj rrugë historike gjatë ndërtimit të bypassit? Fatkeqësisht jo. Ndoshta me kalimin e shekujve ato humbën. Pse? Mizeqeja, krahina e Mizeqes është krahinë e varfër me materiale ndërtimi. Dhe në periudhat të caktuara historike kur rruga ka dalë jashtë funksionimit, atëherë popullësia vendase ka shfrytzuar materialet e tyre, zhavorin, inertet, gurët për ndërtimet e tjera. Vazhduam udhëtimin tonë një tjetër pjesë të rrugës antike, drejt mbrostarit. Këtu në vitin 1969, bujqit gjatë punimeve të tokës gjetën gjurmë dhe objekte që dëshmojnë se këtu ka kaluar rruga e Ignatia. Këtu ndodhemi në vendin e quajtur Bregu i Madh, pjesa perëndimore e mbrostarit të urave. Ja ku duken dy kodrat binjake të Apolonis, ajo veriore 101 metra dhe jugore 105 metra. Ku ndodhej Akropoli dhe tempulli i Artemisit, siç mendohet, ose zona e tempujve e Temenosit. Pra, duket qartë Apolonia dhe duken konturet pak më poshtë të urës dhe shtrati i lumit Seman dhe këtu mund aludohet se mund të ketë qenë një nga stacionet e para të kësaj rruge. Por pikërisht këtu në vitin 1962 është bërë një nga zbulimet më interesante. Në Muzeun Historik Fier rruhet një shtyll guri miliar me emrat e tre perandorëve romak që daton shekuj 3-4 pas Krishtit ose pas Erëson, shenja më tipike që këtu kalon dhe pikërisht ajo trase gjurmët e mungurat së cilës i kemi humbur gjatë shekuja. Traseja rrugës e Ignatia, që këtu nga mbrostari, vazhdonte në drejtim të anës perëndimore të kodrave të Ribofshës e më tutje në Ardenic. Sipas historianëve, inxhinierët romak ndërtuan një rrugë për të arritur më shpejt pranë qendrave të banuara. Manastiri i Ardenicës është një nga objektet më tipike që dëshmon lidhje në zhvillimeve të mëvonshme në raport me rrugën e Ignatia. Largësia e këtij manastiri nga rruga e Ignatia nuk ishte më shumë se 1 kilometër. Lidhej me të nëpërmjet një rrugice të ngushtë, të rrethuar nga selvi. Këtë rrugicë shohim dhe sot pranë manastirit të Ardenicës. Lidhe Libofshën, rreth Libofshën që jemi ne atje, gjithë to kështu. I lidhte. Lidhesh edhe me manastirin. Edhe me manastirin vinim këtu në kon, besh ajo për Pashkë, për gjitha këto. Sa rrugë ka qenë? Mban mend sa rrugë ka qenë? Estruar me kaldrëm apo baltë, si ka qenë? Baltë ka qenë, baltë. Me historianin Ilirian Gjika, unë gjitëm të këmbana e manastirit Ardenicës, aty ku fush pamja drejt zonës ku kalon të rruga e Ignatia, është më e qartë. Është pozicioni më i mirë për të ilustruar gjurmët dhe hapat që kemi ndjekur bashkarisht sot në kërkim dhe në dokumentimin e trasese e Ignatias. Dhe pikërisht këtu kur jemi, unë do t'i japë një provë. Traseja për të cilën folën, që shtrihet në perëndimin ton në rrëz të kodrave të Ardenicës dhe pranë Libofshës së sotme, është përdorur edhe gjatë mesjetës. Gjatë mesjetës u quajtë shpesht rruga mbretërore, sepse gjatë periudës perandorake, rruga e Ignatia ka qenë një arterje që mori një përparësi të madhe dhe u përdor gjerësisht për lëvizjen që nga nëpunësit perandorak të njerëzve të mallrave, po dhe trupeve ushtarake. Historiani Gjika ndan me ne për herë të parë një fakt historik, se Skënderbeu dhe Donika për të kurorëzuar martesën në prill të vitit 1451 mbritën në manastirin e Ardenicës duke përdorur rrugën e Ignatia. Gjatë mesjetës u quajtë rruga e Muzakjas dhe aludohet që dhe çifti i Skënderbeut me Donika Arianitin erdhën pikërisht në përmjet kësaj traseje për të celebruar martesën e tyre në 26 prill të vitit 1451, pikërisht këtu ku ne ndodhemi sot. Dhe ndoshta këto këmbana atëherë kanë lajmëruar ose kanë celebruar ngjarjen më të rëndësishme që nuk ishte vetëm
thjesht martes, po dhe ndjarje politike e kohës. Po kështu, një provë është që manastiri ungri pikërisht në këtë vend, sepse ishte pranë arterjes së komunikimit. Në pjesën perëndimore, ka qenë porta e vjetër e manastirit dhe selvit e mbjella gjatë saj që kufizonin rrugën janë një tregus, janë tregusi më i mirë, selvit shekullore, që lidhin manastirin me rrugën tradicionale historike. Dërsa banori Nikon Dreko, rëfen se si pas gojdonave, rruga është përdorur dhe nga Ismail Qemali. Thonë që edhe në një farë mënyre, kalimi Ismail Qemalit në Libofsh në vitin 1912, në nëtorë të 1912, pikërisht kështë ndoqë rrugën më të thjeshtë, gjurmët e rrugës e Knarja, në të cilën kalorësia ti dhe gjitha ta që e shoqëronin, e kishin shumë herë më të thjeshtë për të kaluar në gjurmët e një rrugë ekzistuese, sasa në Malçalishte e tjere. Ilirian Gjika sqaron se rruga ka ekzistuar edhe më herët se të merrte emrin Egnatia. Rruga që komunikonte përpara se të quhej Egnatia, sepse ajo quhet Egnatia për shkak se prokonsulli i Maqedonisë, Gnaeus Egnatius, prokonsulli romak në vitin 146 e pajisi atë me parametrat optimal të një rruge moderne, por ajo natyrisht ka pasur një emër, ndoshta një emërtim lokal, sepse rruga Apoloni Dyrrah ka ekzistuar thashë në shekullin e 7. Më vonë, në shekullin e 3 kur romakët vendosen para Krishtit në këtë rajon, ata filluan dhe ta përdornin. Por ajo që është më interesante është kjo pjesë që trashëgojmë sot, që është kjo sinjalistik, po themi, vertikale. Çdo 1 milje kishte, do të thon, mile, çdo 1000 hapa romake kishte një gur të tillë miliar që tregonte distancën. Ka gur miliar që kanë emrat e perandorëve romak dhe disa perandor romak me origjinë ilire, është interesante sepse pse kanë të shënuar emrin e tyre dhe datën, sepse rruga është ai segmenti i rrugës është ripërtërir ose është rikonstruktuar në pikërisht në kohën e tyre. Historianët dhe arkeologët mund të vjojnë kërkimet për të zbuluar të tjera të dhëna mbi rrugën Egnatia, ndërsa institucionet duhet të vendosin një sinjalistik turistike të gjurmës të një ndër rrugëve më të lashta në Europë. Tu përfundojmë me informacionet tona, bashkë miru pafshim.